Janë rreth 6000 banorë të Milotit, të cilët prej disa ditësh vuajnë mungesën e ujit të pishëm. Shkak për këtë është bërë djegja e pompës që furnizon qytetin. Në këto temperatura të larta, banorët e Milotit po hasin shumë vështirësi, pasi me ujin që blejnë nuk mund të kryejnë të gjitha nevojat që ata kanë. Problemi është kur s'ka ujë në verë. Problemi është prish pompa, një pompa. Komba e partisë së punës. Cila është apeli që bëni organeve kompetente? Qa apeli të bëjmë, s'kemi qa bëjmë apeli, se nuk ohera parë se prisit. A një pomë blaj e thaj. Popull ka metë ka 3 vjetë, herë 3 mujë, herë 2 mujë, rej mujë pa ujë, pri pomë. Qa shtetje, këtë nuk blej pomë me vunë, që api ku i mula. Pse, për fajtë qeverisë, shtetit, ka vuj pomë, a një djekë pomë për banomi, ka 3 vjetë që pomë, a këtu këne digjet. Nuk blej një rezervë me në aty, e pata rezervë e shritën ta. Ne në karë shpirti muajtë hunës, e sot. Po ka mbi 10 vjet që ne vujmë. Problemi i Milotit ka vite që është pa ujë dhe aty duhet një pompë rezervë. Ne pa pompë rezervë Miloti ka marru për ujë. Ujtë jetë në amyt e ujë s'kemi. I pyetur mbi këtë problem, administratori i Milotit Dritan Preqi shprehet se pompa është duke u riparuar dhe brenda 2 ditësh banorëve do ju rikthehet uji i pishëm. Pomba shprit ditën e diel. Të dielën darkë është hes me korrekord dhe dëgull Tiranë. Ajo është një pompë e vjetër 75, po ajo do minimalisht 4 ditë avolzhim. Këtë problem e kemi pas edhe herë tjera. Ne po merrim me të, maksimumi ditë mas nesër, bëhet fjalë, vjen pomba dhe të montohet. Ujë kemi, ujë me depozita që kemi pas, kemi dhënë dhe të hanën dhe të martën, ka 2 ditë se janë pa ujë, dhe shpresim, vjen sa më shpejt, shpresim. Ky problem në Milot përsëritet her pas here për shkak të amortizimit që ka kjo pompë, e cila sipas ekspertëve është e vetmja që ka kapacitetet e nevojshme për të furnizuar zonën.